Mirë më dhe mirë se ardhët në studion. Falim derit, mirë se ju gjetëm. Pre, uh, kur e një një se kemi folë për stresin, <laughs> nuk kemi folë sot për stresin, uh, kemi folë për ekspozitën e dytë të Drilonit, Drilon, mirë më në gjestë, duke që nuk mjësë, të kom pas ma herët në intervistë. Jo, në jo, jo në intervistat e para, më i me thonë, edhe pse kom pas ftesa ma herët, po i kom refuzu, nuk jom kumë nga sën. Delfi Studios. Dhe që ta shë kom pas <laughs> obligative, eh, prej frendve, që profesioni ka të bëjt që duhet. Kuptohet, edhe të komë qare. Dush me shfaq punën të sepse e, e cekëm edhe ma irë dhe po e cekim që është të kogja sfit, shumë punë, shumë stres, për me realizu që farë do pune, e në veçanti dhe një ekspozit, unë e vlerësoj që e një sot të dy, edhe ju si kurator dhe po ashtu piktori ekspozita personalje se cili të hapet sonë, dhe përshka këse janë dërshta përgatit e të fundit dhe është një ditë shumë stresuse, po besoja apo jo. O. Jeni gati? Mendoj po, Më në fond, më në mm -hmm. Mirë, uh, tema është të të cepat. Cilët janë të cepat e drilonit në këtë ekspozit? Po, të, të cepat e më bazu pak të iliria, më i më thonë, që dikur ilirët kanë bësun djelë, edhe i më në nështru prej asoj që uh, ka figurundë është ta si zotë për ilirët, edhe kanë po si ritual. Mm -hmm. Edhe uh, më ka po përshtypje shumë ajo pëse mos me shëndru në formë të artit. Ndështë ajo më shku në pak ma në atë stilin tim, në formë ndështë alë pak abstrakte, ndështë alë pak simetrike, po më ndojë që ja ku marit mja dollë Mm -hmm. Shpresoj që e pelqen. Mirë, mm -hmm. ndërkohë do t'i shojmë vetëm pas pak edhe disa prej punimeve, disa fotografi. Uh, ndërkohë, i liri është kurator i kësa ekspozite. Se si e pritë e edhe gjithë këtë bashkëpunim, bashkë me drilonin dhe së të dokë tema të të cepat? është kënasi e veçantë, se drilonin fakt e kom edhe student mm -hmm. fakultetin e arteve. Driloni është një artisti talentuar, një artist punëtor, një artist që posvidohet me një temë E, shumë të vështirë, do më thonë një tem nga antikiteti, një tem mitologike, e, me një tem ku e, të ne krejtësisht është haruar dhe generatat të reja fakt nuk ke perinjallin dhe nuk pe kultivojnë për shamu temen e i lirve, simbolet e i skulpturat e i lirve, edhe artin dy dimenzional për atë ko. E, unë kur e pranova aftesen, isha vërtet i lunë, sepse pash një horizont të gjerë në veprimtari, në krimtari e drilonit, kur i analizova për shambull pikturat, pash një simetri shumë profesionale, një baraspesh, një levizje të regull të formave, një rritim, një kombinim shumë mjeshtror të ngjyrave, një përzirje shumë profesionale, konceptin, idejnë që shë trajtan, dhe më thonë, driloni, për mendimin tim, është një art, sidomos do nëse analizojmë brenda artit dy-dimenzional, ne kemi edhe elemente tri-dimenzionale, mm -hmm. për shumë ku ka dhe reliefe ku i përdor në piktur. Do me thonë, është vërtet një artist shumë i veçantë, një artist i mirë. Mm -hmm, mm -hmm. Ndërko, sa, sa kemi nevoj, sepse e falim pak për vedisimin e gjeneratave të reja në mënyrë që të trajtojmë dhe temat e tila. Sa kemi të nevojshme një si shoqri, sepse në një formë edhe po edukohemi dhe po mësojmë një qka jo për të tjerët, po për vetën. Po, e, të një në Kosovë mund shumë. Mm -hmm. Për shumë, tema i lirëve, skulpturat e lirëve, simbolet e lirëve, jetesa i lirëve, kostomografia i lirëve, kafshet në të ko, monedat të i lirëve. Dhe dhe, ne gjithmonë i lirët i trajtojmë në atë aspektin luftarakë. Mm -hmm. shumë pak i trajton për shemull në aspektin kulturor. Mm -hmm. A në aspektin kulturor për shemull, ose ato besimet pagane, ato simbole që i kam pas i liret, shumë pak i, i përmendim. Gjithë në për tekste historike për shemull, ishe diku, ose te Stipqevici, që është një autor kryesir shumë i famshem që i ka trajtu historinë e lirve, gjithë mund si pirat, pushtus, e tjera, e tjera. Por nëse i analizojmë tash në aspektin për shamu simbolin e djelit, oh. djeli, djeli është e mitologia dhe mitologjia e kemi te Prometheu i Lidhur, i cilin nga Zeusi merë një shkëndi të zjarit të djelit dhe e silnë në tokë dhe njezve ja u shpërndonë në dritën. Dhe me thonë, është një simbol ku i lirët i ka thonë shumë rëndësi edhe driloni në formën artistike personale, kreative, i trajton përshamull të të cepat, ku fokusohet më shumë të levizja, të vija dhe të simetria, po ashtu edhe të kontrasti i në gjyrave. Dëmë thonë, e gjeneratat thon, e të reja, ose qëlimi kësa ekspozite, është që e gjeneratat e reja të meren me atë temë, të rinjallin atë temë, qoftë në aspektin artistik, qoftë në aspektin historik. Mm -hmm. Por këtu të driloni historia si duket gërshetuot me artin. Po, edhe pëse flitet për shamu shenje... që... Po, është në aspektin estetik shumë bukur. Për shembul, ato e bën një loj në dërmjet audiencës me portat ose me dyër. Tash, ti kërë shikon portet në dydimenzionale, duke të sikur si po, e hapur, duke të sot është të mbyllur, po duke shkrian atë vizionin ose atë konkluzionin ose atë mendimin se që ka ka mrapa asaj porte. Do me thonë, është një loj me audiencën ose një interaktivitet në dërmjet publikut, brenda artit gjithmonë 2 dimenzional, ta kemi i parasysh, sepse ju në dhët piktura që do të ekspozohë në në galerin Kull Plus, dhe më thonë në orën 18 të shtunen. Kjo është ja... Po qka i karakterizon ma shumë punimet së tuja? Qka provon me shprej drilonin në këto punime? pikeresht uh, simbolet i lire. Simbolet i lire. Po. Ndërsa, saj përket edhe uh, teknikave të punës, A, edhe inspirimi edhe ato nga të vinë, po. sepse këto janë të paracitura në formën tonë dhe krejtësështë. Po, teknika e punës punojnë, do më thonë, në akrilek, mm -hmm. gjyra akrilik, pra dhe punojnë pëllhura në dimensione ndryshme, nuk do më thonë që veç me qenë pëllhura katrora, uh, për shumë, po po edhe mund të jetë rëmulakt, mm -hmm. ku njerën prej pikturave e këm bo edhe mburojen i lire, ku pikerisht në mes aty është simboli i lirë djeli me të të cepat. Mm -hmm. Ke vendosë të jenë vetëm djetë punime, besoj po. që ka pas nështë edhe shumë ide me shfaqe dhe shumë punime tjera po. në këtë ciklë. Po kom shku, i kom përgjellë djetë, cilat kanë të bojnë ma shumë me këtë të cepat, do më thonë që përmbojnë ma shumë këtë tematikin e të, të cepave. Se shumica e pikturave është me të të cepat, edhe për ka soj edhe titullin një akumlon të të cepat. Shumë, shumë mirë. Por nuk është ekspozita e parë, është ekspozita e, e dyt. dytë po, personale, ndërko keni qenë edhe pjesë marës në po. ekspozitat e tjera, kur ka pasë po dhe artës. Ekspozitën e parë e kom pasë në Albimal, uh -huh. ka qenë Raiffeisen Bank sponsorë, edhe aty e kom pas të parën. Qka, qka kish fash në ekspozitën e parë? Në ekspozitën e parë ka pas për mledhjet ndryshme, nuk u kon një tematike caktume, po ka pas stilet në ndryshme, përshka kështë që ka qenë edhe si ekspozitë shqitëse edhe mm -hmm. populata kanë mujtë edhe me përshqedhë stilet në ndryshme. Mm -hmm. Nërko këto që po i shohem dhe ekspozitë aso që do të hapet, a do jenë në shqitje apo jo? Po, po, disa jonë në shqitje, disa jonë veç të që kanë shku. Vecë që kanë shku, po, kanë shku, po <laughs> i ko marë mi e ekspozu. E ndërko, Driloni, e ko adhe një atelje, një galerit vetë në qytetin po, e pejës? Po, në pejë. Po, në pejë e kam galerin edhe një pjesë të ateles, aty punoj edhe ekspozoj, në më thunë galeri. Mm -hmm. Ndërkohë, profesor, sa so, ka talent ose piktori, piktore të reja që po vinë, që ka përshetë e gjënëratat e reja? Gjeneratët të rejan e, ka talenta, mirë po talenti edhe puna jonë pak si të ndara, sepse talenti pa punën shuhet. E, unë mendojnë këtë jetën sot moderne, këtë jetën e shpejt, e, puna pak ose përkushtimi malë ndaj një pune ose ndaj talentit, pak po mungon, pak është zbej, sepse arti një farforme është shëndru pak si loj biznesi, mm -hmm. dhe me dhonë në këtë është të shku ashtu në këtë formë, mirë po artisti nëse spunan gjithë në dhe ditë në veprimtarin ose krimtarin e ti, a qua i smun të quaj vetën artist profesional ose artist. Mm -hmm. Artisti është si kur gjithë punëtor që i nëra të fillon punë edhe në pes e përfundon. Pa po, artisti një farforme asë në pes nuk e përfundon. Mm -hmm. Duhet jetë E gjithmonë aktiv. Gjenerata të reja, e, të gjenerata të reja shohë një tardhme shumë të pasur sa i përket artit pamur. Ka shumë një diapazon ose një horizont shumë i shtrirë profesional është, mm. por e, shohë pak që edhe gudzimi, ndoshta se arti edhe gudzimi duhet të jenë të ndërlidhura, sepse arti pa gudzim është i vakte, gudzimi pa ka shumë ju mungon. Ose ne si shoqëri, në tërsi jemi shoqëri e pa drejt drejtave tona ose drejt arritjeve të qëllimeve tona. Dhe më thonë, shqillaj sistemin të ne që u kryu, edhe pëse artisit do tjeti pavarur, ti kundërvijet gjdo sistemi tjetë opozit, tjetë revolucionar, tjetë i revoltuar në situatat saktume kushe pak nasi që i bëhen kolektivit ose masës artistit duhet edhe për artit gjithmon prej antike se deri në vitin 2022 gjithmon për artit njerëzit kanë dëpërtu edhe në masë edhe të pushtetartë edhe, pushtetart edhe në gjitha sferatë. Po shumë që është artisti Drilloni që është inspiru në një epokë, në një periud, krejt tjetër, po ku inspiru në zakonisht të tjerët ata që dëshruojnë punojnë, ndon, ndonjë një ekspozit ose pikturat ndryshme? Unë mendoj, vjen e, unë mendoj tash se artisti gjithmur është një arkeolog i shpirtit oh. e ti ose një eksplorus. Po tash nësë analizojmë artin në e sotëm, ku kam bri. Unë me dhe që arti sotim ka arë në tavan, edhe duhet të bjenë por shkret në antikitet, edhe të arinjallim kulturën, traditën tonë të pasur, të cilën në asë një fush fare nuk jemi duke e rinjallur ose kultivuar. Uhum. Për shambull, analizojmë Kosovë territorin tonë, përmend ma ves një figuri lire që e kemi në ndë shesh publik. Nuk e kem, aso e kemi në histori që jonë tonat. Uhum. Uhum. Dhe me thonë, E, ku e problemi këto a, a friksohemi nga trashigimia ose nga kultura jo në lasht i lire që e kemi? Uhum. Apo jemi popull që nuk në interesan? Bon, e të driloni, driloni një farforme e bën një rinjallje këto. E kjo është e mirë për brezat edhe të sotem, edhe gjeneratat e vjetra, por edhe generatat e reja, të cilat po meren me krimtari. Se arti berë nga historia dhe nga e kaluara, por driloni në stilin e ti, e trajton në gjdo form, gjdo figurë, gjdo levizje, gjdo kombinim në gjyrave, për shamull të sfondi, gjithë e vrem sfondi në zi, shtrot pytja pëse në gjyre në zez, ose kemi në gjyre në kuqe, që ka simbolizën të ashtë në gjyre e kuqe, uh. drilloni e lidhë me sakrificen, me e, gjakun e gjithë atyre njerëzve të cilet historikisht e kanë dhenë, për këtë shtetë ose për shtetët tona. Të një njërën e zezë, e lidhë me njërën e zezë, shqiponjës, flamurit, apo kuptonë, dhe më thonë, gjithë ka është e ndërlidhur qëllimisht. Por këtu vretë edhe një pastërti, e kjartë, e njërës. Një kombinim ku nga e njyra nga të beti shjet që driloni e përzine përfiton, jep diku nuanca me dritë, ka dhe dritë, ka dhe shkelqim, ka dhe kombinim, të thonë, ka dhe është edhe detajist në, nëse marim këtë jullin me të cepa, ka dhe detajet të vogla ku jep, të më thonë, kjo duket si piktur, duket si skulptur në relief, duket si e vjetërsuar, të thonë, gjitha jo ato të cilat i kryon dora e artistit. A, a ka qene vështir me punu këto punime? Po, ka të qenë e fështirë dhe i një masë, po, kur e punon me dash një një arejtë, Janë djetë dhe besoj që ka shku një kohë drisa e kërë realizuar? që farë Po, njëzdu, ka shku një kohë gjatë, në është ose 4 vjetë. O, tri katër no, vjetë. Për këto për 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 Po, për inspirimin e për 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 inspiru nga koha e për sa so ke, so ke pas fështirë me hullum me pas simbolja në mënyrë që me u inspiru dhe me silë, sa so më originalja të që ti donë me silë? Po, një kodë gjatë kom hi, kom hullum tu, paka shumë, edhe i kom, jom në nështru disa simbolje, do më thonë të këllë, mm -hmm. edhe e kom marë pikresht të ydhin, edhe e kom, kom paracit ma shumë një ja, përpunime. Po, ndërko, profesor, kur studentët dëshirojnë të hullumtojnë, si do për atë ko, sa e so kanë vështirë që të hasin qofë në dokumenta, qofë në simbolet tila dhe që me të dëvërtet janë tonat? Po, sot është informata e mjaftushme, unë mendoj, në aspektin e një hullumtimi shkencorë, si kënë një lojë për që hëllum tim shkencor. Uftohet, sepse ah, mundet me bo një piktur pa, pa e pasë që është realitetet oh, dhe që shë ka qenë. Sot është nuk është shumë problem me gjithë një artefakt ose me gjithë një simbol të lasht edhe mja kuptu për mbajtjen që prej autorëve të ndryshem, por gjithmonë monë në gjajshë mërit edhe dijet sakt për shamullë mbajtja originale mm. e yllit me e cepa ose portave ose Gjarprit për i si simbol të iliret që i ka qenë mbretin në, në tokës që i kanë konsideru fuqin e gjaprit, ku po ashtu edhe këtu i kemi diku në të kamufluar që e trajton në Driloni, dhe dhe Driloni ka bu një hullum tim. Po shkenca, unë mendoj edhe krimtaria duhet mendo pak, se shkenca është ma e vakët edhe shkenca nuk është ma e lartë se arti për shembol, shkenca gjith, e, e, gjithmon e, ka qenë, ose gjithmon to ka është rëtullu rëth djelit. Kjo është element shkencore si fakt shkencore. Por, vepra, vepra e te kalon shkence, kjo kur s'ka qenë për është kryu. Kjo ka më vlerë se një fakt shkencor për mendimin të. Kjo ka qenë në shpirtin edhe në mendin e drilonit. Por është shumë unike, për shemull marim monalizën, kur s'ka qenë është kryu nga Da Vinci. Ryma gjithë ka qenë, vetëm e ka e ka pas vëmendjen që atë kohë dhe e ka, e ka kuptu, apo guptani, do më dhonë, arti e te kalon, arti te kalon për mendimin të më pëthuaj se gjithë do gjë, sepse është shumë personal, është shumë individual, është diqka që referencen dhe burimin kryesor e ka të ndjenja edhe të shpirti artistit. Qoftë me fakte historike, ku kemi këtu një transmitim mitologik, historik edhe njerëzor. Por prapë se prapë, Artisti lirohet e ngjyra, te kompozicioni, te renditja e formave, për shemull që e ban, te baraspeshimi i formave, te ajo simetria që me me dort lirë, te gjitha i ka punu edhe i ka peshu sakt syri i artistit, do më thonë. E që kjo është ajo që i jep nga ndjenja i ti e brendshme E personale. Po jo kret mundër me, me, me realizu di të tijlë, vetëm nëse e kemë po, po, po. në të vërtet pasionë dhe të talentë. Dhe kur së mendoj që që kjo yllë me të cepa mund të bëti njëjtë si që është tashë. Dhe nëse e bën drilonë, gjithë mund shtinë të treja gjatë... Pse drilonë, që shka ndodhë gjatë rrugës me realizu edhe njerë një nga fillime? është shumë e pa mundur me, me bo prapë një piktur të njëjtë. E përserit. Ko shansë me përserit. Edhe pse e kontrovuat proces, po nuk ka pasë shansa. Se ndodhë kjo, profesor? ndryshon, si kur nuj, kur hen, për shemë o të do këtë uj është i njëjtë, për prapë thot Heraklitis ke hi nujnë e njëjtë. Në njëjt. sekundë ka ndryshu, do më thënë dhe e... krimtari është në vërtejt. të shkollë. E interesant shumë. Por këto punime, përsa ko do të qëndrojnë në galerinë e Kult Plus? Po, do të qëndrojnë, do më thënë, dy a, uh -huh. po në qofë se nuk ka ndë një artist të interesumë që do në me ekspozu, atër mundet me shkunderi një mujë. Shumë mirë. Që një mujtet, funde në artë dhe me vizitu. Po, dhe të të mund po të gjitha ta që janë të interesumi po këtë punime, me shku në e, kafe galerin e Kult Plus, nuk e ditë sa se ku ndodhet? Dodhet në Ulpion, do më thonë të ka i rejti me fontanën që është, atë e po. ofer. Njërë se dinë më ato solitera, solitera <laughs> të përpohë që po, të fontana. Po, me solitera, kërë Solitera i tretë, që nështu. Mirë, Ashtu. bukur shumë. Ndërko, një artist, sa si e përfundo një punë, ka planet tjera me njerë, cilat janë planet e drilonit? Po, tash, shë jam kom njës një piktu, ndështë ta ka ma shumë se një vjetë që jëmë të e punu dhe nuk kom arre italia me përfundu. Vesh një? Vesh një, po është jashtë zakonisht e madhe, po më ndoj me përfundu. Po tjerat, jonë ma matë vokla, dhe me thonë, kanë përmasa masë të vokla, po ajo, po presa ta të një mi kombinu. A mund dhe me zbulu diqka, po e, A, ton... Për momentin jo. Për momentin jo. E lo jo, ashtu shpelojmë ashtu mirë, unë dëshiroj shumë uh, spari shëndet. Falim dirë. Edhe uroj që të shojmë sa më shumë punimet të uaja fantastike. Kështu që të presim edhe ndoshta me ekspozitën e radhës, me punimin shumë të madhë që e s'jelë. Po. Oh. Së shpetim. Falim dirë. Dhe, Falem shumë që ishtë të zbashku me drilonin në studio këna si, edhe pësoj që kemi mësu diqka dhe nga historia dhe këmë pa diqka dhe bukur, edhe ma mërmendja që kjo ka qenë edhe një sinjal për gjithë artistët që ti rikëthen epokës ma të vjetër, korave ma të vjetër, ala shtësi së tonë në mënyrë që mësil në një mënyrë kitë ndryshe, mësil me për mes kulturës, përmes artit dhe për mes pikturave. Këna qësi. Falem dirit, Mirë është kua shumë një storje të si. Falemderit. Falemderit. Falemderit.